Televizikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi në gjurmët në edhe një tjetër takim tonin të përbashkët këtu në Radio e Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Ndiqemi në Republikën e Kosovës në platformën kablore tek Telkos, po ashtu faqe zyrtare e YouTube-s, kanali zyrtari yni RTV Alpse Official, si dhe në RTV Alpse në përmjet Facebook-ut. Për të përcjedh përshëndetjet për zemër të mirë se ardje për se cilin nga ju edhe sonte, ku bashkarisht do të njihemi edhe me një tjetër kandidat për asamble komunale, i cili na vjen nga radhët e LDK-s, ndërkohë që ai me profesion është historian, dhe njëkohësisht edhe sekretari forumit rinor i LDK-s Dega në Rauvec. Zonja dhe zotrin, me mu dhe me ju bashk, Besim Hoxha, kandidat për asambleist në zgjedhjet e 17 tetorit, të zgjedhjet to që mbahen apo do të mbahen në Republikën e Kosovës, ku se cila komune ka atë luksin dhe ekskluzivitetin e vetë për të zgjedhë të parin e komunës, i cili do të qeveris më pas komunën e ti, por që i duhen edhe ata të themi kolegë, sepse thonë pa asamblen komunale asë edhe kryetari nuk i merë vendim e dotë. Besim, për shëndet, jemi në vrëmë, mirë se erë. Shëndet, jemi Zahir, fajmë dhe shumë për ftesën, jam i nderum që jam tu në emisionin tuaj. Jam shumë i lumtur, sepse unë gjithmonë në daljet e mija kam thënë që Kosova, po edhe Rauveci, ka nevoj për gjak të ri. Aqë më shumë që ti me profesion si historian, e që kam përshtypjen qyteti ynë, kam betë pak mbra për kur është historia, trashëgëmia, kultura dhe eksplorimi, por gradualisht do i prekim të gjitha. Me 17 tetor, po realizohen zgjedhjet komunale, ti personalisht dhe vetë të themi subjekti që përfaqëson, sa jeni të gatshëm, sa jeni të përgatitur për këtë hapë? Po, ne si LDK jemi përgatitur jashtëzakonisht shumë për këtë garë zgjedhore. Ne si LDK njihemi që kemi një strukturë mjaft shumë të zgjeruar, kemi në nivel kryesit degës, kryetarë në ndegëve, kryetarë të degëve në për fshatra, edhe i kemi edhe forumet rinore, forumin rinore dhe forumin e gruas, ku unë marë pjesë në këtë garë si antari forumit rinore dhe me pozitë si që janë, si që të cekë edhe më herët, sekretari forumit. Ndërkohë që kur jemi tek fshatrat dhe në përgjësi ku ju keni të themi zyre dhe keni atë shtrirjen, si është fryma në veçan ti, duat preki këtë pjesën e rinis, ti edhe vetë, dhe më thë një moshë e re, dhe kam përshtypjen që në ato bashkëbisedimet arin ta diktosh atë frymën e tyre, ku, në qëfar aspekti, qëfar mënyre. Ne gjatë këtyre ditve dhe javëve të fundit, kemi dalur në përshdo lagje, në përshdo fshat, dhe sidomos në pjesën e qytetit, dhe jemi munduar që t'i prekim sa ma shumë gjitha fshatnat, gjithë lokalitetet tona, duke o prezentuar plan programin ton, i cilë është një plan program i punuar mjaft mirë dhe nga ekspert fushave të ndryshme, sidomos duke prezentuar edhe kandidatin ton për kryetar, zotri Burim Krasniqin, i cili është edhe vet një ekspert i fushës së vetë. Tani, dhe më dhenë gradualisht dhe kronologikisht kena me i prek edhe ato ndoshta fushat parsore që janë shqecimi yta, apo do t'jenë në mandatin 4 vjeqartë me ty si asambleist. Mirë po, për teleshikuesit e televizionit Alpse, ne targeti ynë është diaspora dhe duham t'japim mundësin edhe mërgatës që të njën, apo jo me kandidatët e komunës së tyre. Më folë pak për vetën, na njofto pak me Besimin, me këtë rritjen tanë. Po, unë jam Besim Hoxha, vinë nga Rauveci, shkollimin fillor dhe të mesëm e kam përfunduar në Rauvec, universitetin e kam përfunduar në fakultetin filozofik në Prishtinë,
gjithashtu jam në përfundim të studimeve master dega në histori. Si i ri janë marrë me shumë aktivitete rinore, kam qenë për një mandat sekretari KVRL-s, që është një organizatë rinore që ka punu këtu në, me, qenë, me deg në Ravec. Jam sekretari forumit rinor të LDK-s, si dhe kam qenë sekretar i shoqatës e historianve Ali Hadri dega në Ravec, po përshka këtë kushteve ekonomike, përshka këtë jo mështetjes nga komuna dhe nga organizatat e tjera, jemi detyruar ta ndërprejmë punën tonë. Kur jemi te kjo pjesë, a është pikrisht kjo, nuk duhet të them jo mështetje, po anashkalimi i juaj konkret që ty të bëri në një farë forme më seriosisht dhe duke protestuar, në një farë mënyre edhe t'jesh pjesë e kuvendit komunal? Po, dhe më thënë, si pa, duke parë që zani i rinis në komunë tonë është ka qenë shumë i mangë, sidomos edhe në asamble, ku gjithmonë ka hasë në një vesh të shurëdhër, edhe trashegimia kulturore që në Ravec nuk është punu shumë pak, mund të themi edhe as pak, më kanë shty mu që me marë guximin dhe me hynë në garë për asamble, ku nëse e marë besimin e qytetarve dhe të rinis sidomos, unë premtoj që do të shty për para aktivitetet rinore, organizimet rinore, nëse dikush ka ambicje t'i hapim, t'i rifunksionalizojmë këto KVRL, shoqatën e historianve të, edhe punën time si historian për trashëgimin kulturore në Ravec, e cila mund të themi që për fat keq kam vetur në zero, ndërsa dije që Raveci është ndër komunat më të vjetra dhe me trashëgimi më të madhe kulturore në Kosovë. Po, ndërkohë që pak më thellësisht në një farë forme për Ravecin dhe atë traditën dhe kulturën, do doja shumë dhe premtoj tek miqtë e mi të Radio Televizionit Dalpse për të realizuar pikrisht me besimin një emision ku do flasim vetëm për historikun e Ravecit, për trashëgimin kulturore, për ato gërmadha që kanë betë aty këtu disa gurët, që po mos t'i marësh ata gurë, t'i sanosha, atër nuk ka asgjë nga jo historia e lavdishme e komunës tonë. Ashtë e vërtet, edhe ne si qytetarë të Ravecit jemi dëshmitarë që kemi pasur shumë shtëpit vjetra në qytetin tonë, ku ato nga pakujdesia ose nga padienia janë shkatruar, janë bërë ndërtesa të reja, e kemi sat kullën e cila shumë e vjetër, është e vitit 1815, që është ndërtu, po ajo asë njëherë nuk është regullu, nuk është dhënë prioritet, është sanu njëherë në vitin 2009-2010, është vendosë ora e re, po ajo orë brenda vitit është shkatru dhe nuk është funksionale. E kemi edhe është kala e Durmanit, që është shumë afër me majën e Shkodranit, cilën kanë betur vetëm disa gurë që nëse nuk sanohet brenda disa 2-3 viteve, ajo do të shkatrohet komplet. Dhe e kemi edhe gjamin në hyrje të fshatit Brestovc, ku i kanë betur minarja, që është një gjami 300-400 vjeqare, po nga pas lufta nuk është reguluar asë njëherë. Kemi edhe teqe tona që janë shumë të vjetra, teqe Rifai, teqe e tarikatit Melami, që nuk ka asë një investim asë nga nivelli komunal, po asë nga nivelli qëndror. Po, mirë po, ajo që jam shumë kureshtar, ti si historian dhe pikrisht për këtë problem, ke trokitur në dyrë të ish qeverive tona apo edhe qeverisë aktuale në komunë? Po ne, për të organizuar apo për të realizuar një projekt që ndoshta... Ne zbashku me shoqatën e historianve e kemi bërë një projekt për arsimin para luftës, do më thonë gjatë viteve 90 në komunën tonë, ku kemi marrë një projekt me një shumë modeste për të realizuar projektin, jemi munduar të bëjmë,
kemi marrë disa profesor në intervist, kemi siguruar fotot e aty në vendngjarjeve, por fatkeqësisht ajo nuk ka arritur të bëhet e njoftun e madhe për shkak të mungesës së reklamimit nga komuna, nga nivellet tona, në qëfar do qofshin. Pa, besim tani më thuj, me gjithë se ti përmende, ma thuaj platformën tënde, sepse jo vetëm kandidatët për kryetar, po edhe asambleist e ka një lloj skenari, pika e parë do tjetë kjo, e dyta ka me kanë kjo, e treta ka me kanë kjo, nëse unë e marë besimin e bashkë qytetarëve të mi, unë nuk do t'jem vetëm një kukull statike aty që ka me hapë gojen, po me të vërtet kam, do më dhe me luftu që zani im, apo qështja im është të shtrohet në tavolinë. Kush është ky projekt? Unë si asambleist i arshëm, do më thonë gjithmonë nëse e marë besimin e qytetarve, pretendoj që para çdo seance në kuvendin komunal të Rauvecit, të mbaj takime të regullta me qytetar, me rini, me grupet të interesit, ku do t'i shpalos problemet e tyre prej nivelit fillestar, ku dije se në për shumë lagje mungojnë ujipishëm, mungojnë kanalizimi, mungojnë gjërat elementare për jetë, e deri të aktivitetet rinore për rinin ton, organizimi aktiviteteve sportive, kultura në përgjithësi, trashëgimia kulturore, mbrojtja dhe e monumenteve të vjetra kulturore, ndërsa ne si LDK e kemi në plan programin ton që Rauveci t'ja kthejmë qendrën e vjetër qytetit ashtu si që ka qenë. Fillon nga teqet, dy teqet, gjamin e derit e sa atë kula, sepse ajo jashton hjeshin qytetit dhe është pretendojmë që ta bëjmë si një pik turistike për që të sjelim edhe turist të rinë në komunën tonë. Dhe është nga pikat më strategjike për atrakcion, për turistët. Turistët duhet të dinë se Rauveci nuk është një vetëm një qytet agrar, po ka një histori shumë të madhe, shumë të vjetër. Pas, më falë, po ndërpres fjallën isha dhe të keqen. Më bëri për shtypje kjo, kam për të shkuar, dhe më thënë, në këto biseda me rinin e komunës tonë. A duhet ajo rini të jetë me patjetër e LDK-s, apo edhe ne që jemi përfaqësues të medjave, që jemi apartijak, do kemi mundësin për t'ju parë nga afër dhe për t'ju përcjellur, pse jo për të marrë ndonjë prononcim, apo për të bërë ndonjë kronim? Jo, unë si që cekat do të kemë takime me rinin, nuk ka paras, rini është e komunës, nuk është asë një partije, por e ceka dhe ma ere do të kemë edhe me grupet e interesit, që si kur ju media të jemë edhe zoni juj për problemet e juja në komunën tonë, pse jo nëse kemë mundësi të ofrojmë mbështetje nga ana komunale, po besoj mbështetje nga LDK-ja nuk do të mungoj asë njerë. Tani, kur po flasim për LDK-në, pse pikrish LDK-në? Kush ka e zgjodhi, LDK-ja besimin a besimi LDK-në? Po, shiko, ajo gjithmonë do tjetë endërsjel. Unë LDK-ja më kyqur si i ri, me njerë në moshën 18 vjeqare, pasi që kam filluar studimet dhe kam parë punën nga librat, jo për safri, punën e presidentit Rugova për shtetin tonë, për shtetë formimin tonë, së pari duke filluar nga rezistenca paqësore e viteve 90-ta deri në vitin 2008, kër është shpallë pavarësia Kosovës, LDK-ja ka qenë gjithmonë pjesë institucionale e Kosovës. Pastaj më ka frymzuar ideologjia e presidentit Rugova për Kosovën shtet të pavarur, të integruar në organizatat ndërkombëtare, NATO, BE, të gjitha, si dhe ideologjia e qendrës së djathtë që mua më është përshtatur më së miri. Pa, po të dëgjoj dhe po kënaqem, sepse me të vërtet ky lloj skenari pa diskutim që do tjetë edhe, si them, i shëndetshëm dhe shumë i rëndësishëm për gjeneratët që vinë pas, për nipat e tu, për fëmijët e mi e kështu me radhë. Mirë po, do tjetë vetëm kultura, trashëgëmia, fushat e ke cilat ti do të kesh fokusin,
apo janë edhe të themi degët e tjera me cilat me mundësi do interesohesh dhe do merresh? Jo, unë si historian normal që do t'jap një respekt të veçantë kulturës, sidomos edhe rinis, sepse si vetë se jam i ri e di me cilat probleme përballemi na si të rinj, po gjithmonë se cila kërkesë e se cilit qytetar apo grupit të interesit që do të jetë, unë do ta marr parasysh gjatë takimeve tona dhe do të mundohem ta shpalos atë problem në asamblenë komunale. Çfarë do qoftë ajo, problem ekonomik, problem social, problem rinor, problem i arsimit, sepse unë si historian e di pak a shumë edhe problemin e arsimit në komunën tonë që është, dhe besoj që do t'jem ma, sa ma shumë që mundem gjithë përfshirës. Nëse e kuptova mirë, ti në këto takime, do me thënë, me rinin e komunës tonë, do mbash edhe një loj, të themi, ditari, okej, kjo që është je duhet trajtuar, me këtë duhet meremi pak më seriosisht e kështu me ratë. Për ti evidentuar, të lashë. Normal, duhet ti evidentojnë të gjitha problemet e rinisë komunës tonë, por unë do t'jap hapsirë që në këto takime edhe të marë kritika. Pse nuk është bërë kjo ajo punë, pse nuk është tyrë për para këj projekt, do më thonë do të marë gjitha projektet e mundshme që mund të realizohen, do t'i shkruaj ose do të formoj një grup të rinjve që mund të më japin ide dhe kritika që ato pastaj ti shpalos në asamblenë komunale. Po pa tjetër. Mirë, më intereson mendimi i një të riu. Tashmë kandidat nga radhët e LDK-s për asamblenë komunale. Sa është i kënaqur me qeverisjen e deri tanishme? Si pas te, qeverisja Latifi ka punuar mjaftueshëm, ka punuar shumë, po cilësia dhe kualiteti asaj që e ka bërë është zero. Më fol pak për këtë. Momentalisht, si që dim gjithë, si që shojmë gjithë, rinia jonë është vërë se duke u larguar tërkohën nga qyteti Rovesi. Po dhe pjesa e rinis që kam betur, a edhe ajo po të tonë të larguhet. Kjo është një tregim se që nuk ka pasur punë të mjaftueshme në aspektin e rinis, punësimit, aktiviteteve sportive për rinin tonë. Ne mendojmë që me plan programin tonë zhvillimor të zhvillojmë qendrën qytetin e Rauvecit, si dhe fshatrat që sa më shumë që mund të ndalojmë emigrimin e qytetarëve tanë, po me fokus të veçantë rinis tonë nga qyteti Rauvecit, po kjo është probleme dhe i gjithë Kosovës. Po është i gjithë Kosovës, për Rauveci e ka një problem të dyfisht, apo si tonë anglezët, double problem. Ikja e rinis tonë në Prishtinë dhe ikja e rinis tonë jashtë akufive të Kosovës. Prishtinë ndodhë për arsye se rinia jonë nuk ka vende pune, nuk ka me qka të meret gjdo dit. Nuk stimulohet. Nuk stimulohet të punoj, sepse ne kemi një rini shumë të shëndosh, e cila me një stimulim shumë të vogël, besoj që do të punoj shumë për të dërguar komunën tonë për para, po stimulimet e pakta, vendet e pakta të punës, e detyrojnë që të kërkojnë një bështetje në Prishtinë, edhe pastaj edhe jashtë Kosovës. Pa, po jafrojmë i fundit nërko që qëfar thot elektorati? Të bëra pytjen qëfar thot rinia, kush janë shqetësimet e rinis, po elektorati qëfar thot? Elektorati besoj që do t'i besoj kësaj radhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, si dhe kandidatit ton për kryetarë zotëri Burim Krasniqi, sepse si që ceka dhe më erët ne kemi një plan program mjaft mirë, mjaft zhvilluar nga ekspertët gjithë fushave, po edhe e kemi kandidatin matë mirë i cili e meriton një mbështetje dhe besoj që me kandidatin tonë me LDK-n ne do e shtym për para komunën e Rauvecit drejt zhvillimit ekonomik, zhvillimit të agroturizmit, zhvillimit të trashëgimis kulturore dhe mbrojtje së rinis tonë që rinia mos të nalarguhet nga komunë. Pa,
Tani krejt në fund numrin rëndor, do më thënë tandin, qysh me të votu edhe pse duhet me të votu. Pikrisht ty me... Numri im rëndor është me numër 11, këtë numër më ka besuar partia, por numri nuk është shumë i rëndësishëm, sepse puna e bën njeriun. Unë si i ri, para moshës 18 vjeçare, si që ceka, jam marrë me punë vullnetare, jam marrë me shoqata, me organizime të ndryshme, dhe besoj që do të jem shumë i afërt me qytetarët e komunës Travecit, sidomos si që ceka, unë e kam përparësi rininë e komunës tonë. Besim, unë falenderoj shumë për kohën që ma fali, knatësi dhe shumë privilegjë që të patë në emision. Thash në një nga emisionet e arshme, kur të kaloj këj proces apo jo, të ulemi si dy bura dhe të flasim për Avecin ton, për atë qëfar ti si historian dhe unë si përfaqësues i medias të bëjmë bashkarisht një lloj organizimi, cili organizim pastaj do sillte rezultate për bashkëqytetarët. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për mundësinë që të shpalos programin tim, programin e LDK-s, si dhe gjithmonë do të jemi hapur për juve si media edhe për gjithë qytetarët që të bëjmë diçka më të mirë për komunën e Ravecit, sepse në këtë mënyrë fitojmë të gjithë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Teleshikues të dashur, gjithmonë e kam thënë dhe kam e përsëri të lumt na për djem tanë, është pa diskutim kënaqësi, sepse unë si Besimin dhe shumë kandidatët e tjerë, të cilët garojnë, dhe më thënë, për asamblen komunale të zgjedhjeve të 17 tetorit 2021, i shikojnë nga ana prindrore dhe kur shef djem të tjetë të mirë formuar dhe që kanë një skenar për, jo për vetën e tyre personalisht, po për komunitetin, në këtë rast për komunën e Ravecit dhe qytetarve, atërë zemrë më bëhet malë. Kështë që Besimit edhe subjektit që a i përfaqëson, i uroj zgjedhjet e mbara dhe fitoft më i miri. Kjo është moto e ime, fitoft më i miri, dhe shpresoj që bashkëqytetarët e mi mos bëjnë biznes me votën e tyre, sepse gjithë shka ka hatër, po vota asë njëherë. Në emrin tim, në emrë tër stafit të gjurëmët, Radio Televizionit Alpse, bashkë, miru takofshim në takimin tonë të radhës. Mirë mbetëshim.